Të nderuar kryetar të komunash, ambasador, të nderuar zyrtar dhe zyrtare të komunave që kanë qenë pjesë e Akademisë për Qeverisje Lokale, përfaqësues të organizatave ndërkombëtare, të shoqërisë civile që përcjellin pushtetin lokal, mirëdita dhe mirë se keni ardhur në tryezën tonë, respektivisht konferencën, që për qëllim ka të diskutoj, respektivisht të analizoj dhe të prezentoj një publikim i cili vjen si rezultati një pune një vjeçare të ndërmarrë nga kolegu ynë pranë institutit, zoti David Jackson dhe Donjeta Murati, të cilët kanë punuar për një vit në një ulëmtim për të nxjerrë këtë studim. Duke qenë se në gjetjet paraprake pranë institutit, çështja e klientelizmit, çështja e nepotizmit dhe çështja e korrupsionit ka qenë temë diskutabile, ne kemi menduar që në vigjilet 5 vjetorit të themelimit të institutit ta trajtojmë një temë që për mendimin ton është një temë tepër e rëndësishme, tepër serioze dhe në fakt që në masë të madhe e sfidon qeverisjen në përgjithësi në Kosovë, e në veçanti sistemin e qeverisjes lokale, duke qenë dora më e afërt e shërbimit të shtetit në Kosovë. Klientelizmi si fenomen në bazë të gjetjeve të raportit, mirë po edhe në bazë të gjetjeve tona, është duke e rreziku në masë të madhe sistemin e qeverisjes të mirë, sistemin e llogaridhënies dhe mbi të gjitha sistemin e meritokracisë në pushtetin lokal. Ashtu siç thuhet edhe në raport, ashtu siç edhe tutje do të prezanton edhe zoti David Jackson, për Institutin Kosovar për Qeverisje Lokale fenomeni i klientelizmit e rrezikon drejt për drejt qeverisjen e mirë dhe të njëjtën kohë parandalon ndërtimin dhe zhvillimin e komunave për shkak se krijohen lidhje të shkurta të cilat realisht i tejkalojnë sistemin e qeverisjes në komunë, mirë po edhe në institucionet tjera. First of all, I would like to thank the Kosovo Local Government Institute for organizing this conference and for raising this very important issue. I would say extremely important issue. And it's an important issue not only here in Kosovo, but in the whole region. I think that's important to underline. This is not a unique phenomenon here in Kosovo. I would also like to thank the Friedrich Ebert Stiftung for their support for this endeavor, and also my thanks go to the author of the study, Mr. David Jackson. It goes without saying that the report on clientelism approaches an issue of the greatest importance for the functioning of democracy and good government in Kosovo. And this study is the first systematic and structured study of this phenomenon in Kosovo, and I believe also in the region. I have not seen a similar study for any of the other countries of the region either. So it's a pioneering effort, and it's worth remarking on that very point. The study provides a basis for a serious and facts-based approach. As such, I believe that it deserves to be read and discussed by government authorities, and not only local government authorities, but authorities at all levels of government. Also to be discussed by media, students, and not the least by concerned citizens. And we should all be concerned citizens of our countries, but as a foreigner, I cannot be more concerned about conditions in Kosovo than those of you who are this country's citizens. So it's up to you. It's not up to us as the foreigners. The report discusses the dynamics of clientelism,
both from the supply and from the demand side of the politico-administrative equation. And it is indeed important to understand the driving forces behind the phenomenon. In fact, to me, the report demonstrates why this phenomenon is so pervasive and so difficult to uproot. There is a short-term rationality underlying clientelist behavior. Short-term rationality. However, as the report also points out, the longer-term consequences of clientelism are indeed destructive for good government and destructive for democratic society. I would even go so far as to say that clientelism is death for society through 1,000 strokes. Clientelism, like corruption, weakens the state and undermines the citizens' trust and support for the state. Clientelism is the path to anarchy, and anarchy is not good. If you recall, philosophers have commented in the past about the state of anarchy and the need for order and law. And as Hobbes put it, life before order was solitary, poor, nasty, brutish, and short. And we want to help you avoid that condition here in Kosovo. So the question is, what kind of a society, what kind of a state do Kosovars want? I cannot answer that question. Only Kosovars can answer that question. And this report, I hope, will raise the issue and raise a debate. Openness and debate are the methods for change in a democratic system of government. Not street protests, not violence, but rational debate based on facts, based on knowledge, and based on respect for each other as citizens of the state. The young Europeans of Kosovo, I believe, have great expectations for their country and for their future in Europe as a European country. Clientelism, if it is allowed to persist, will undermine those wishes, those hopes, and those aspirations. And it will lead invariably to a society rife with undemocratic and even anti-democratic features and practices. This report, I believe, offers an informed opportunity for beginning a process of changing the present in Kosovo in order to protect the future of Kosovo. I wish Kosovars every success on this road to a consolidated democratic Kosovo, and once again, I applaud the initiative of the Local Government Institute and your supporters and your partners for having taken this very important issue and put it on the table. I wish you all a very good conference. Thank you very much. Unë mendoj që qytetarët e Kosovës do të janë shpreh një pyetje shumë të rëndësishme e çfarë shoqërie dëshirojnë kosovarët. Unë mendoj që në këto zgjedhjet e fundit lokale qytetarët e kanë dhënë një përgjigje në këtë drejtim. Ata sado që janë përpjekur të bëjnë ndryshime më të mëdha, ndoshta ndryshimet nuk kanë ndodhur në atë masë çfarë kanë dashur qytetarët, ndoshta pikërisht për shkak të këtyre marrëdhënieve klienteliste në shumë nga komuna, po së paku kanë treguar se qytetarët më nuk duan të kenë qeverisje të tilla të cilët i shërbejnë klientëve të tyre, po qeverisje të cilët i shërbejnë qytetarëve për çdo ditë dhe jo vetëm në 30 ditëshin e fushatës para zgjedhjes. Pra përgjigjja mendoj që është dhënë, tash shpresojmë që të gjithë do të gjejmë mënyrat se si të realizojmë në praktikë dhe ne me aq sa mundem edhe sa kemi mundësi si FES do të mundohemi që edhe gjatë vitit 2014 të ngrisim këtë çështje në nivel debati me të gjithë aktorët e shoqërisë. Falenderoj dhe njëri nga si institut edhe zotin ambasador për prodhjen e vazhdueshme edhe ju dëshiroj një diskutim të mirë. Mendoj se ja vlen të cekët, ne kemi bën një analizë shkurt se çka ka ndodhur në zgjedhjet e kaluara përveç që un kam humb. Është interesant me pa se 22 kryetarë do të
kanë ardhur në një pozicion të ri, pra kjo kishte me qenë jo vetëm për ata që janë në zyre, po sidomos për kryetarët të rinj një temë që duhet ta kenë parasysh për shkak se edhe prej vështrimit akademik do të shihni edhe prej devitit, mirë po edhe prej praktikës shohim se klientelizmi të merr sikur vala. Në një farë forme klientelizmi jo vetëm në Kosovë, mirë po edhe në ajo është bërë një çarshaf që e ka mbulu qeverisjen. Në këtë kuptim, sa ma herët që e sfidojmë këtë, as ma mirë jemi me vetë-vetën, ndërsa dikujt ja prishim fakt shefin, po në fundit është llogaridhënia shumë e qartë. Qytetari vendos për të zgjedhur në këtë rast për kryetarin dhe zgjedhja është e tij dhe për këtë arsye ne me ligj kemi atribu këtij pushteti një aspekt shumë ekzekutiv për të menaxhuar. Pjesëmarrjen e ka konfirmuar zoti Mosmurati, po nuk ka ardhur, nuk e dim pse. Kisha pas dëshirë që tutje t'ja pasojmë fjalën zotit Ahmeti, kryetarit komunës Prishtinës, t'i thet disa fjalë, gjithsesi duke qenë edhe ligjërues në Universitetin Amerikan, mirë po edhe si studiues në Harvard, tash edhe si dikush që ka ardhur në zyre, mendoj se ja vlen që të trajtojmë këtë temë para se të shkojmë tek pjesa e prezantimit të raportit. Ato që tha ambasadori Brathu me një pjesë të asaj pajtohem që ka të bëj me kërkesën dhe ofertën që definitivisht ekzistojnë incentivat apo motivimi që të ketë marrëdhënie klienteliste në nivelin lokal. Kjo ndodh jo vetëm për shkak të relacionit vot politikan, por edhe për shkak të gjendjes së rëndë ekonomike që e potencon edhe raporti që i jep hapësirë klasës politike që të ofroj shërbime të caktuara në shkëmbim për votën, e që u tha mund të jetë një përfitim afat shkurt për dikon që është në gjendje të vështirë dhe të rëndë ekonomike, por që i krijon një dëm afat gjatë sa i përket demokracisë dhe pastaj në përgjithësi pushtetit dhe reagimit ndaj kërkesave të qytetarëve. Pra, po bëj thirrje që të kemi transparencë të plotë. Një gjë cilën do ta instalojmë këto ditë e që mendoj se do ta zgjidh problemin edhe të klientelizmit në biznes dhe infrastrukturë. I kemi ndaluar të gjitha takimet zyrtare të komunës nëpër kafe dhe çdo takim që bëhet në komunën e Prishtinës, qytetari që vjen duhet ta di se është publik. Dhe në momentin kur i themi përpara se çka do të thuash këtu, kjo është takim publik, që se vjen dikush dhe thotë gjema një vend pune që të në komunë, ne raportojmë, thojmë ka ardhur ky qytetar dhe ka kërku vend pune, është e thjeshtë kjo vend. Dhe dyta është që të instalojmë praktikat e bankës botërore dhe fondit monetar sa i përket takimeve me biznese. Bizneset nuk i takojmë përveç në qoftë se ka tender të hapur për atë çështje dhe ai takim me atë biznes raportohet dhe i ofrohet edhe bizneseve tjera të cilat kanë aplikuar për tender. Këto janë metoda të transparencës të cilat pastaj e bëjnë shumë më të pamundur çështjen e klientelizmit dhe natyrisht kemi nënshkruar dhe do të nënshkruajmë memorandumet mirëkuptimit me shoqërinë civile që ta hapim procesin e prokurimit, bile edhe në komisionet të vlerësimit të kërkojmë ekspert edhe nga jashtë për tender të prokurimeve publike në mënyrë që të kemi domethënë hapje të plotë të komunës, sepse mendoj se komuna në fundit është shumë më e ndihshme ndaj klientelizmit për shkak të reagimit të shpejtë dhe të qytetarit, cilat janë projekte të infrastrukturës, punësimet dhe gjëra të tilla. Mendoj që duhet të organizojmë sa më shumë takime të komunave që këto praktika të mira nëse kanë sukses t'i ndajmë, nëse janë të këqija themi nuk funksionojnë, t'i diskutojmë këto çështje. Unë e përgëzoj edhe institutin, edhe raportin për ngritjen e kësaj çështje, por shpresoj të mos mbetet në një konferencë. Shpresoj që pastaj të kemi një plan veprimi, cili na mundson komunat që t'i shpërndajmë këto praktika të mira, po e them edhe një herë, implementimi i ligjeve ekzistuese do ta përmirësonte situatën dukshëm. Transparenca dhe parimet e transparencës janë kyçe për ta luftuar klientelizmin, sepse mendoj se shumë vështirë do ta luftojmë kërkesën për klientelizëm përderisa kemi gjendjen e rëndë ekonomike. Pra, pothuajse në baza ditore i kam nga 30 qytetarë, mendoj se edhe kryetarët e komunave të tjerë që janë këtu e dinë njerëz që vinë dhe thotë s'po kam jam majt, është
Kështu, bile dje pata një rast, thot meri fëmijët po t'i lo ty. Dhe në ato raste, kur ishe njerëz në gjendje aq të rëndë ekonomike, pastaj gjithë procesi bëhet tepër i ndihshëm edhe për natyrë të marrëdhënieve klienteliste. Prandaj ai zhvillimi ekonomik nuk është gjë që bëhet tani për tani, mendoj se transparenca dhe implementimi i ligjeve ekzistuese do të jenë masa afat shkurtë të cilat na ndihmojnë në luftën kundër kësaj dukurie tepër negative. Faleminderit. Banor, një komunë është amon ma gjoni vend pune. Dhe në këtë formë njëherë njeriu këtë trashëkrye familjare i kthehet dhe për shkak të asaj siç e tha familjes mund potencialisht më njëherë të kthehet në klient. Dhe në këtë kuptim adresimi i kësaj teme është jashtëzakonisht me rëndësi dhe kjo nuk ndërlidhet vetëm me komunat për shkak se si dikush që e njeh pushtetin lokal i kum vizitu shumicën e këtyre komunave, e di që mundësit janë tepër të vogla e kërkesa është shumë e madhe. Kem kryetarin e Kamenicës, kemi pas kryetarin e Dragashit, të Hanit e Lezit, Publikimit, e kështu me radhë më shkoj me i përmend, mundësit janë tepër të vogla për gjenerimin e të hyrat vetanake që kishin mujt me kriju një përgjigje ndaj kërkesës të parë, a ka një vend pune. Pa humbur kohë, tani më lejoni që t'ja pasoj fjalën zotit David Jackson. This is about the ordinary. This is about the commonplace ways in which state and society interact in Kosovo. The main thrust of the report shows that this interaction is structured by clientelism. Clientelism is a form of politics based upon connections that are grounded in an exchange. Citizens can exchange votes, loyalty or support, and in return, political leaders can offer privileged access to resources, benefits. I also want to make clear that this is not specifically about corruption, although clientelism can be corrupting, nor is it specifically about patronage or nepotism, even though these are associated with the practice. And we've described it as an alternative dimension to Kosovo's governance because the practice is so widespread that it represents a countervailing system of political behaviour that explains many of the deficient outcomes in Kosovo. Okay, everyone in this room knows clientelism exists, but hopefully with this report we can provide systematic evidence on its extent. So it's based upon a year-long process, as Besnik has described, with in-depth research into Peja, Skenderai, Hanjelezit, and Kamenica. And the main findings are as follows. Clientelist logic dominates the interaction. Then the whole nature of voting is undermined. Voting becomes less of a scenario in which people can express themselves politically and identify themselves with certain ideals, and more of a situation in which citizens become clients. So let's take participation. Participation seems to be most affected by the logic of clientelism. Again, we can think about it as two frameworks. We have what's in the law, in the Constitution, which puts a great deal of emphasis on accountability mechanisms, transparency. As the Mayor has pointed out, these laws exist, underpinned by a democratic logic. However, this seems to be barely relevant in how decisions are made at the municipal level. Very few people rejected the idea that the stronger connection you have, the more likely you will to have your voice heard. So again, what does this mean? Well, the problem is that apart from the fact that clientelism means that many decisions are made informally, in cafes, in restaurants, the larger problem is that clientelist logic tends to flow through democratic institutions, neutralizing them and fundamentally hollowing them out. So if we take the municipal assembly, Besnik last year reported on how many people are concerned with the effectiveness of municipal assemblies.
And field research has confirmed that the ineffectiveness is not really explained by the lack of training or capacity, but explained by clientelism. The reason for this is that the mayor, the patron, the man or lady who has access to the most resources, can neutralize the assembly by promising special treatment or by threatening to withdraw special treatment. And this makes assemblies ineffective in holding the mayor to account. One municipality